Tër ditën e kalojnë duke luajtur shah e duke qarë halët së bashku. Bajram Aliu e Behxhet Bajrami vend takimin e kanë këtu. Edhe pse nuk janë të kënaqur me kushtet që i ofron shtëpia e pleqve në Ferizaj, momentet e bukra kalojnë kur takojnë njëri tjetrin. Pensionisti Bajram Aliu tregon se shumicën e kohës e kalon në shtëpinë e pensionistëve në Ferizaj, ndërsa shprehet se kjo shtëpi nuk ofron kushte të mira për të qëndruar, madje thekson se objekti i ri ku do të zhvendosen duhej të ishte ndërtuar më herët. Si shpeshili edhe vetë që kjo farë pandemie, kjo në ka largu fort, në ka frigu fort, o të në frigue. Si shpeshili këtu nuk është për neve, po s'po kemë ku më shku, bërdok, pa pas tërti. Po, shpesh po kemë qa me bo, s'po mujnë mo më punu, po do të marë që tu me hukohen. Shtirë për neve bol, po shka kena me bo. Ditën që me dëshok, që tu, si qkoj të shpia, që aty me televizor, këqyri lajme, dalë që aty në përbaqë, punoj ka pak. E komuna, po me ndone që mjaft për juve, kujdeset për juve? Komuna, asë një trosë kujdeset për neve. Mirë po për Behxhetin, i cili tregon se është kthyer nga Belgjika, pasi që e prekuponte mungesa e meqve atje, thot se pavarësisht gjendjes jo të mirë të objektit ku qëndronë pensionistët në Ferizaj, ka vendosur të kthehet në vendlindje të meqtë të tij. Po pun ka pëlqyer shoqënia veni jem, që unë kom nejt atje, kom kushte, po s'kom shoqëni, s'kom rekreacion, s'kom njërin e ma rekreacioni me shoqëni. Dhe i di që nuk është veni për shtatëshëm këtu, po nuk ku mujtë me nejtë pa ardhën dhe familjën me pa e normale shumë të krejtë. Po këtu shka është për penzioner, a i domi që kemi pas, a e ka statut ka. A ty ka vytën mas pari me marruhe, e mja qitë kushtet që shduhet, ani me na qitë neve në sakak. Nuk ka kur fërëndzimje. Ta shpo vjen kesh, ta s'kan mundësi, se këta në kanë këshyra atje me drume me këtu s'ka aso gjatë. Nuk ka drejtare të muqel me dirë. Nuk është një interesu kur kush për pensioner, asë për këtu dhe heqësi. Ta du të me ngodh njerëzit, shka mujsh, kur e vyndi, shka... Ma mirë për neve me lypë se për komunës. Me thonë shëshënia, po më një moni, pra po epë një diska se... Që ato janë ato esencat e politikës, e shoqënijës, e udhëheqësijës, e kryetarit e këtë. A bon me na qitë të që, nuk është kja bjend për këtë bëndë, ju pëshini dhe vetë. Na, du me thonë, kjo është klasa punëtore, është e shkelë veç pensionerët edhe mazëri. Se ajë që është ma i ri, ka mundësi në herë me punu. Unë kë më puna ka marru një dinarë së në nëzirë bikën. E kush me në këshirë njëve? Kryetari i organizatës e pensionistëve në Ferizaj, Nebe Mehmeti, tregon se pensionistët jalën anash nga shoqëria e shteti, edhe në ditën ndërkombëtare të tyre nuk ka menduar dikush që të vizitoj apo të nderoj në ndonjë mënyrë, ndërsa kërkon nga komuna e Ferizajt e institucionet tjera të vënë pa kërkesat e tyre dhe sa më shpejt të ndërtohet objekti i ri ku do të ofroheshin kushte më të mira për të kaluar ditën. Na jem drejtori i organizatët penzionistëve të Ferizajt, po shqiet në kushtet e tona për të moshurit, jem përkohësisht qytojnë atë banu, me gjithse do të fillon mund ndërtu objekti së kurse në e kanë marë. Kushtet e të penzionistëve kuptohet, jënë pak të fështira, që i përket tanave. I kanë disa pagat i marën me natërë, disa i marën si mbas kategorizimit, si mbas kushteve. Tjera kushte, na mundohemi për të mjëllon, ka pak ndima i marën me që le opin dënatorët, si do mos karitasi. Nuk mjafton vetëm aja. Unë i kësha preferu të gjithë komunat, drejt kryetarët, që sa ma shumë të punojnë dhe të na opin mundësi, t'ja vrugullojmë gjendjen, t'ja opin ka pak shtesë në dima,
dhe ma në fund me i pas mundësit, mi am mundësu, që ta shka s'kan mundësi me shkuna për fushime, me i kumpezu nga anët e mjetet e pej komunës. Me gjithë se komuna ne ka mundësu disa kushte, që ta ne ka dhonë, ne pagun qirat, ne pagun edhe neve edhe këty në shkarin, ne ka dhonë një autobus, i kena pëqu pak jashtë, një 3 ditë, kanë paguën shumë pak, 20 euro autobusin komuna e ka bu. Po mja, nuk mjaftojnë vetëm këto, po jënë shumë kushte tjera që duhet penzionistët për mja plecu kushte. Mehmeti thekson se vazhdimisht janë munduar të respektojnë rregullat antikuve të caktuara nga institucionet shëndetësore me që janë të shtyrë në moshë dhe janë kategori më rrezikuar, ndërkaq ka kërkuar një vëmendje më të madhe shtetërore për mbrojtjen e shëndetit dhe dinjitetit të tyre. Nuk kam vetëm komuna që këto, se unë jam edhe antari kryesis në qendrë. Të gjithë, na nuk mujmë me dalë protestë, me kërku protesta jonë, më na kuptu se na jem shumë gjendje të vështirë përgjithësi pensionistët. Qysh nuk më duon gjendje të vështirë? Bana t'i pagujnë. Me 90 euro, çfarë kushte ka, ka diska kusht minimum në familje. Vinë që të gjithë ditën e bojnë ditën, revoltohen, kërkojnë dima, mënohemi mja mundësu, po sa po kem kapacitet, na s'kem na i farë firme që na nimon. Nuk kem, vetëm shka kërkojmë na pi denatore, denatore më na nimoneve, na mja shpërndon dima. Që to jenë. Tjera, kisha preferu që edhe ne me përsërit, që në mëna kuptu, që na nuk mujmë me kërku njëra tjera ma radikale, me dalë në rrugë, apo me dalë në kërkesa protesta, po ata neve vetë duhet qeveria për më në mundësuhën, për më në dhonë kushtet për të matë mira, mi plëtsu disa shka është shumë valide. Cila të jenë ato? Kuptuhet, i vjetri është themeli kryesor i qësoj generatës sot që jetojnë. E shka ponë për neve, shka dhanë për neve. Ne jem që ta dërthuj prind, dërthuj veteran, ne jem sot që sot të rritë e gëzojnë e mos ne kthejnë neve shpinën më në harru. Po e fuhe një fjallë kështu shka është ma. Na, për gjendin e pandemisë që na kena nejtë me distancë, kuptuemi, i kena respektu disa regla, s'pari i kena arë dyherë komunën e ka da bon disinfektimin, pastrimin e lokaleve, sa po kemë mundësi për rrim në distancë, sa po kemë mundësi preferoj gjithmonë, ta kini kujdesin, ma në distancën, ma në maskën. Pse, kur të thejesh të një tjetër, na mësë bëmi faktor, të jam gjesë mi smujen të rive. Po ta mojmë një distancë, të jem pak kujdesin. Kem që se kuptojnë, kem që janë pak a shumë, po pak na do të që ta unë sekretar, jem gjithë mua një oblikum, dhe jem gjithë mua një jam pranë tyne, që pak a shumë, për mi jam mundësu edhe me dhonë, ato shka në e jopin neve, në mjo preferut. Data 1 tetor shënon ditën ndërkombëtare të të moshuarve. Në shumë vende të botës zhvillohen shumë aktivitete në shkolla e institucione të ndryshme dedikuar ditës ndërkombëtare të moshës së tretë.